Përshëndetje, kjo është disa ta herë që unë tentoj të bëj një video për ju, dhe në që se ju jeni duke parë këtë video, suksese. Ja kam dalë qëllimet, video në kam bërë dhe për jam të regoj. Kjo është videoja e, si që mund të ashtë një qartë në titull, operacionit tim të gjoksit dhe historisë time emocionuse. Dua ta filloj këtë video duke thënë që absolutisht nuk jam duke inkurajuar askënd që të marrë të njëjtin vendim me mua. Kjo nuk është një video që unë t'ju tregoj ju se çfarë duhet të bëni me trupin tuaj. Rrugtimi ynë është shumë personal dhe çdo njeri ka dëshirat e tyre të ndryshme. Kjo ishte zgjedhja ime dhe jam shumë e lumtur për zgjedhjen që kam bërë. Kështu që çfarë do të gjëje që keni për të thënë, kurse jeni, çdo njeri është shumë ndryshe dhe ne zgjedhim gjërat tona në jetë. Ju zgjidhni gjëra që ju bëjnë ju të lumtur dhe unë do të zgjidh ato që më bëjnë mua të lumtur. Disa vite më parë, kur unë kam qenë gjithë jetën time unë kam qenë një fëmijë shumë topalak, i mbushur dhe kur kam qenë diku tek 15 vjeç, kam arritur peshën time maksimale për 80 kg, dhe mund të kem qenë diku tek 160 e gjatë, sa më mend mirë. Gjithsesi ishte diçka që gjithë jetën time nuk është se kisha vuajtur, madje isha ndier shumë mirë me trupin tim. Por arrita një moment që isha në gjimnaz, kisha vajtur në një shkollë të re dhe mbaj mend që kisha për të bërë një foto me motra dhe me mamin dhe kam qenë duke zgjedhur rrobat për të bërë fotot dhe kam qarë pa fund sepse as gjithçka që unë kisha në shtëpi nuk u bënte, çfarë ishte e motrave mua nuk u bënte dhe çfarë kisha pasur unë përpara nuk u bënte se ishte shëndoshur shumë dhe kam vajtur tek ai seti fotografik me veshjet e mamit dhe me një palë ortopedike të mamit, kam qenë gjithkohon me lot në sy. Dhe kur kam mbaruar ato foto, unë kam thënë, kjo nuk është trupi im. Dhe kjo nuk do të thotë që ti të jesh i mbushur, ti je gabim dhe ti duhet të heqesh dorë dhe duhet të dobësohesh, sepse çdo njeri në mendjen e ty, në mendjen e ti ka disa standarde të tjera bukurie, por kur ti e shikon veten tënde në pasqyrë, ndihesh mirë apo jo? Kjo është gjëja, dhe unë kur pas veten time në pasqyrë nuk u ndjeva mirë dhe mendova që duhet ta ndryshoja këtë. Kam bërë një dietë dhe kam rënë 23 kg. Kur jam dobësuar 23 kg, gjëja e parë që kam vënë re, nuk pata as vari të lëkurës, se isha shumë e vogël, por gjoksi im u var shumë. Dhe përveç kësaj dhe përpara se të dobësohesha, gjoksi im kishte pak një formë ovale. Nuk di si tash, thjesht nuk jam ndier kurrë rehat me gjoksin tim që unë kisha dhe që kur kam qenë 17 vjeç, e kam vendosur që unë gjoksin do ta bëj një ditë. Dhe që 17 vjeç kam vajtur me mamën në shumë doktora, mund të kem bërë shumë konsulta. Çfarë ka në Tiranë, ta dini se unë kam mikur dhe kam bërë një konsult për gjoksin tim. Të zgjedhësh një doktor për gjoksin është shumë e vështirë, është një gjë shumë personale dhe ose do ta bëj kështu që në fillim të bisedës, ose ti nuk do ta pëlqesh atë doktor. Është një zgjedhje vërtet shumë personale që nuk mund t'i thuash dikujt bëje gjoksin te ky doktor, sepse unë u ndjeva shumë mirë dhe unë e pëlqeva këtë mjek, çdo trup është ndryshe. Dhe çdo mjek ka një që në bisedë ti mund ta kuptosh, nëse të pëlqen apo jo. Kështu që kam patur gjithmonë dyshime. Bëja konsulta, mami ishte shumë kundër. Dhe gjithsesi më thoshte bëje pasi të bësh fëmijën tënde të parë, pasi të ngelësh tavan atëherë bëj gjoksin, unë isha shumë kundër. Çdo më duhej mua gjoksi, pasi të bëja një fëmijë, jeta ime atëherë do të kishte marr fund, nuk më duhet më. Më duhet tani, sot. Kam kaluar shumë faza, pastaj ika në Zvicër dhe kur vija nga atje unë prap bëja konsulta gjoksi vazhdimisht vetëm për të parë se si do ndihesha unë me një dekolte ndryshe. Gjëja e parë që më pengonte me dhe që s'më pëlqente me gjoksin ishte veshjet. Nuk doja të nxirr, nuk visha dot diçka që kishte pjesën këtu të hapur, ku rrizën e hapur, se pastaj duhet vishe recipeta dhe unë i urrej recipeta transparente, i kam vdekje, të haposin, të ngjisin dhe gjithsesi duken. Mos gënjeni veten duke thënë është një recipeta e dukshme, nuk duket gjithë zhofin me derë. Kështu që e dija që do ta bëja, ishte thjesht çështje ditësh. Kam ardhur Megi si gjithmonë, Megi bën konsulta her pas here. Thjesht konsulta për të parë çfarë duhet të ndryshoj. Dhe kemi takuar doktoresh Rezartën tek Spitali Amerikan dhe unë i thash, po për gjoksin tim, çfarë mendon? Mendon se duhet ta bëj? Ai tha, duhet ta bësh. She felt my pain.
Lam një konsult e lem pas një ave, lem, pas një ave motrat e mia i zë Covid. Unë nuk mund ta bëja dot, në qoftë se mami im sishte atje, dhe as motrat dhe as një njeri, kështu e shtym. Pastaj, kur ne na iku situata e Covidit, e zë asistenten e doktoreshës Covidi, mu, do të thënë, ndodhën disa gjëra njëra pas tjetrës, që thjesht u shty, ndoshta për një arsye, nuk e di pse, por u shty diku tek 2 muaj. Kjo ka qenë, kjo ka ndodhur në nëntor të 2020-s dhe pastaj në shkurt në në fund të janarit tham, ok, duhet ta bëjmë vajta të totoresha e lëm në dy shkurt. Ka qenë data operimit tim. Ka marrë mamën telefon dhe kam thënë mamë, mbaro, do ta bëj gjoksin, do ta bëj të martën, mund të ketë qenë diku tek e njëjta. Mami, gjë e parë që mami thash, tani mami më dëgjon mua, më ke qarë mua ti s'ke për ta bërë gjoksin, më ke qarë mua, thash është mua vetë mbyllur lëre të punë, nuk të dëgjon njerëj, nuk të pyet njerëj, unë do ta bëj gjoksin, u vendos. Dhe të hënë në mëngjes kam ikur për të bërë analizat. Gjithçka ishte në rregull, ishte okay, mua më ka pak gripi në fund dhe më ka kapur paniku, thash të lutem mos jetë korona prap, sepse ky gjoks do bëhet me hira me pa hirë. Të nesër për në mëngjes ishte gjithçka okay, me matën temperaturë të tjera tjera gjëra që duheshin bërë dhe bëhem gati për të hyrë në salën operacionet. Nuk po i të emplashtë në gjithë të valëshin, po të kesh nevojë, si të jetë punë? U futa. Ka qenë shumë emocionuese, sepse vetëm ideja që do bëj një narkoz totale, unë sërse kisha bërë një herë tjetër, nuk e kisha përjetuar se si do ishte. Të gjithë njerëzit kur bën një operacion, zakonisht e marrin me frikë përpara, unë nuk e kam menduar. Nuk kam menduar në asnjë moment shkojnë se ti do futesh aty dhe është kjo ky rrezik që ti po merr përsipër. Në asnjë moment nuk e kam menduar, nuk doja ta mendoja, thash, kjo është diçka që unë kam dashur për shumë kohë ta bëj, e dua dhe do ndodhe. Kam hyrë, anestezisti ishte i papar, kishte super humor, kam qeshur, i gjithë staff ishte të varësisht me pritës, vajzat ishin të shkëlqyera, kemi bërë shaka dhe madje kur kam qenë sa po më bëj anestezia, ato më thanë do na sillesh diçka për të ngrënë dhe sa të bëhesh mirë dhe të dalësh nga këtu na detyrosh diçka një recetë, unë akoma s'kam bërë, më vjen keq, por me shpirt ju e dini që do ja kisha gatuar. Dalë nga operacioni, operacioni mund të gjatë diku tek 3 orë, mendoj, diçka e tillë. Tani ndërhyrja që unë kam bërë ka qenë rreth aureolës, nuk kam të çara poshtë, ka qenë me protezë. Në momentin që pas disa muaj pas operacionit, unë kam bërë një pyetësor në Instagram dhe i kam këtu të gjitha pyetjet që ju bëtë dhe dy këtë përgjigje. Pyetja ishte një dhimbje e madhe apo e vogël. Mendoj që kjo është diçka që mua nuk ma besojnë dhe nuk e di pse nuk ma besojnë, nuk kam patur në asnjë moment dhimbje. Siç po e thosha, operacioni ka gjatur 3 orë dhe kur kam dalë nga operacioni, kam fjetur prap gjumë, diku tek 2 orë të tjera, 3 orë dhe kur jam zgjuar kam patur një vigon në këmbë. Vigonin në këmbë kam patur sepse mua më është hequr dhjam dhe nga krahët për ta vendosur tek pjesa e sipër me gjoksit që të duket sa më natyral dhe vigonin nuk e vija dot në krah sepse kishte një korse që më shtypte të më mbante të shtypur dhe vigoni është vendosur në këmbë. Në momentin që është hequr vigoni, unë jam çuar, kam ikur në banjo, jam kthyer po vetë, çdo veprim mund ta bëja lehtësisht vetë. Kam patur qetësusa në recetë për mbrëmjen e operacionit, në rast se do kisha ndonjë dhimbje dhe nuk kam përdorur asnjë. Kam fjetur shumë mirë gjatë natës, nuk kam patur fare dhimbje. Që nuk e di pse nuk më besojnë, por nuk kam patur dhimbje. Është ora 7:20 e mëngjesit, më ka dalë gjumi që në orën 5. Kam dhimbje këtu tek pjesa e kraharorit. Jam okay. Po jam shumë e entur në fytyrë, jam shumë e entur nga duart. Kjo dhe isha unë që se kisha e shëndosh. Gjithka ka shkuar shumë mirë. Infermierët më thanë që unë jam shumë paciente e letë dhe që si kam lodhë fare, sepse si kam thirur asë njerë gjatë natës, po fita gjumë si qinq. Zimbja nga një që të këdhjeta do t'je pja një tresh. Jam shumë shumë okej. Okay. Update, update. Për pak do vitë të të resha.
sot dhe në spitali, për nuk e di se kur. Një pyetje tjetër është kush të shtiu ta bëje gjoksin. Mendoj që vetë, ishte e gjithë iniciativa ime, unë vetë nuk dihesha rehat me veten time. Është diçka kur e shikon vetëm në pasqyrë, e kupton, por shumë nuk kem këmbë të mbushura, nuk është se, do të thotë ka shumë gjëra tek trupi që nëse i mendon hollo, nuk pëlqen kjo, nuk pëlqen kjo, po njeriu jeton me ato dhe mëson ti doj. Pjesa e gjoksit unë nuk mësova kur ta dua, kështu që doja shumë që ta bëja, ishte një vendim shumë personal, por edhe motrat kanë qenë shumë mbështetëse, do të thonë ato ishin që po i na duhet ta bësh, se unë isha e lumtur dhe kur njerëzit që ti ke përreth që të duan, e shikon që ti nuk je e lumtur me diçka tënde, normalisht të mbështesin që ti ta ndryshosh atë, kur është diçka kaq thjesht e ndryshueshme. A ke pas dhimbje? Jo. A mund të ushqesh fëmijët me gji? Po mund të ushqesh fëmijët me gji, receptorët e çumshit nuk preken. Vërtet të operohesh rreth aureolës, po ato nuk preken dhe qepen në të njëjtin mënyrë se siç kanë qenë. Nuk jam doktoresh, por këto janë gjërat që mua më janë thënë para se të vija në operacion. Dhe jam operuar mbi muskul. Proteza nuk është futur në muskul, por mbi muskul. A ke pas dhimbje, a kishe shumë dhimbje? Zmadhim po, zmadhim, qartazi, zmadhim, por është edhe ajo pjesa e nuk kam bërë lift, por në momentin që futet proteza, automatikisht ndodh një lloj lifti dhe nga volumi që është futur tek pjesa e sipërme. Si e morë guximin që ta bësh, se nuk e kam, si është kur e do një gjë shumë, nuk mendoj që njerëzit e mendojnë shumë. Nëse ti vërtet e do, si është bëje? Jam interesuar dhe unë për të bërë gjoksin të doktoreshe Zarta, do doja të di eksperiencën të ndë. Në fakt, doktoreshe Zarta mendoj që është doktoresha më cool që unë kam parë, e para është femër, e dyta është shqiptare, dhe çdo operacion që bënë, e bënë me shumë të shirë. Unë kam dinë një loj lirshmërie, gjë e parë që kam thënë doktoreshe si me ndonë, po me bëjnë, po me që të duash. Më dhe ishte thjesht energjia saj si njëri që mua mëftoj për të bërë të doktoreshe Zarta, është shumë e sjellshme, i kam kërkuar mesazhe vazhdimisht për pjesën e mirëmbajtjes, çdo gjë që ka qenë shumë në rregull. Eksperjenca ime vërtet ka qenë shumë e mirë. A nuk e frikë se të shkakton probleme? Kam parë disa video në YouTube që shumë vajza detyrohen t'i heqin silikonet. Kjo është një risk që çdo njeri e merr në momentin që futet për të bërë operacionin. Këto janë gjëra që dhe doktorit i thotë para prakisht. Në momentin që ti hy në sallë, ti e di që merr përsipër disa rreziqe. Dhe një nga ato është që trupi jo nuk e pranon protezën. Këtë duhet ta marrësh përsipër ti dhe nuk e ka faj as edhe një lloj doktori. Çdo trup është ndryshëm. Ka trupa që nuk e pranojnë, do ta ndjesh dhe ke për ta hequr. Nuk mendoj që ka diçka për të bërë aty. Janë disa gjëra që ti thjesht i merr përsipër. Masën e mentor implant cup të lutem, më ngjajnë shumë natyrale. Faleminderit, e di që ngjajnë shumë natyrale dhe më tes. Po, kam përdorur Mentor Implants dhe kam vendosur 400 cc. Në fillim, kur kam bërë konsultën, e vendosëm për 350 cc, pastaj 2 ditë para operacionit e lam për 380 cc, dhe pastaj kur isha në sallë dhe dola, doktoresha më tha, shiko, unë kisha marrë dhe 380 me vete dhe 400. Dhe të futa 400 në fillim, nga që kam shpatullë, dhe nuk është se jam i vajzë dobët, ajo tha ty të përshtate shumë 400 a tha dhe nuk e lëviza dhe mendoj që kam bërë gjë më të mirë. 400 a nuk është shumë i madh, është thjesht pak më i hapur dhe gjoksi bëhet qëndron perfekt me në proporcion me trupin, me shpatullat, me barkun, këmbët. Dhe mendoj që kjo është një gjë që njerëzit duhet ta shikojnë shumë. Një gabim që kam vënë që bëjnë shumë vajza është kur je një vajzë e dobët dhe vendos një numër shumë të madh dhe pastaj është ai rezultati që gjithë njerëzit e urrejnë që dalin dy topa që rrin sipër. Kjo ndodh sepse kur je një vajzë shumë e dobët ti nuk ke lëkurë. Benefitet e mia, do të them, gjërat që unë i kisha pak pozitive kur hyra në operacion është sepse vërtet kisha lëkurë. Nuk ishte një gjoks i vogël, kishte vend për implantin ku të qëndronte dhe të përshtatej mirë me trupin. Sa ditë u deshën për të rikuperuar dhe a kishe shumë dhimbje?
Pasi kam dalë nga operacione, kam qëndruar një ditë, një natë në spital, dhe ditën tjetër kam dalë, janë bërë disa serume që duheshin bërë vazhdimisht, dhe në momentin që kam mbaruar të fundit, kam dalë, ditën tjetër kam ikur në Durrës me mamën dhe me motrat, kam qënë plotësisht funksionale. Sot është diel, kemi ardhur në Patok, në luginën e Patokut. Të dielën zakonisht e kemi mamën dhe me babin. Dhe fakti që unë bëra një operacion, nuk do thotë që nuk jam e gjend, nuk jam në gjendje që të lëviz. Jam aq mirë, sa që mund të vi në Patok. Tok, pak, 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 pak. Unë jam njeriu më i keq për të bërë vlogs. Erdhëm në Kosovë, mund të isha hapur rrugën, restorantin, vendin, mund të isha treguar batuta, ku ti un momente dhe un asgjë. Jam një dështim, gjithsesi jemi në Kosovë, megji po flej aty. Do të nuk po flej, thjesht po paraziton dhe po preton të jetoj. We got room service, we're gonna eat breakfast. Dhe pastaj nuk e di, do presim drekën që t'ikim diku tjetër për të ngrënë. Yeah. Oh my god. Ndërkohë, trupi im automatikisht ka filluar të flej anash, por e kthyer nga ana e majt. Sepse nga ana djathtë më vëmë akoma, por që kam filluar të kthehem dhe flej anash kur më lodhet kurrizi, so that's great. Kam filluar të kem pak dhimbje këtu tek pjesa poshtë. Tek ana e majt, por still, një javë e tre ditë operuar, girl, I'm thriving. Në këtë pikë do shikoni vetëm video me filtra, është një kohë e qelbur me shi dhe jam shka flej gjithë kohën me kurriz. Tani po më vëm pa kurrizës, pse duhet të jem gjithë kohës pak e ngritur, sepse në qofë se jam plotësisht e shtrirë, më vëm kjo pjesa këtu. Kam gjithë kohës një korset të gomuar, që më mban gjithë shka të ngjeshur, dhe sidomos bezdisjat e krahët, ndihem e qelbur, ndihem e pist, dua të dal, dua ta heq këtë dhe ti me lirshme, dhe nuk e heq dot dhe për një dy javë të tjera minimumi. Po më ikën truri. Ndo njërë më ha trupi. Nuk kam patur as një loj dhimbjeje. Ishte një loj sikleti për të ngritur krahët. E pjesa këtu nuk i ngrije do të plotësisht, por gjithsesi i ngrije. Dhimbje nuk mund të them në asë moment që kam ndjerë, më shumë siklet, dhe sikleti më të madhe kam ndjerë të krahët, sepse të shtrëngone shumë, dhe korseja këtu të kjo pjesa këtu, vazhdimisht kur ti ngrije dorët, dhe nga djersitja ose nga fërkimi që ndoshta me copën, këtu bëhej me kuçkërrica të vogla, por unë e preva. Dhe që nga një moment nuk pata më problem. Sikleti më i madh ka qenë pjesa e korses, që duhet ta mbaje gjatë gjithë kohës të veshur. Pastaj kur merr korsen që të jep vetë doktoresha tek farmacia, është shumë kollaj, sepse ajo është një copë elastike, e mbërthen, shumë lehtësisht dhe madje në fakt ndihesh më mirë kur e ke korsen e veshur, ti vetë do ta kërkosh pastaj, sepse të jep shumë support. Kur e heq atë ndihesh sikur nuk je mirë, sikur bën diçka gabim. Kështu që ditë për të rikuperuar, mendoj që pas javës së tretë nuk kem asgjë. Java e parë është pak e sikletshme sa të përshtatesh dhe pastaj deri në javën e tretë ti do kuptosh që sepse tre javë mbahet edhe korseja më shumë, pastaj pas një muaji fillon vendosja e recipetave me pak tel poshtë dhe je shumë mirë, mund të veshësh çfarë duash, të dalësh çdo gjë. Gjithsesi, sepse shumë kur shkon të bëj një operacion, të thon për një javë del në jetë, sikur s'ke asgjë, është e vërtet, ti madje që pas 2-3 ditësh mund të dalësh, por nëse jeni në periudhën e verës, unë gjithsesi do ju sugjeroja ta bëni nga periudha e shtatorit ose nga periudha e marsit, shkurtit. Unë gjithsesi do ju sugjeroja që t'i jepni vetë 2 muaj kohë. Unë realisht do ju sugjeroja 2 muaj që të përshtatet proteza në trup, do jetë më i butë, nuk do jetë aq i ngritur, rrezet e diellit, çdo gjë, kështu që personalisht nuk do kisha zgjedhur kur ta bëja në periudhën e verës apo qoftë edhe në qershor. Mendoj që periudha e shkurtit të marsit
ose shtatorit e tetorit është periudha perfekte për të bërë operacionin. A ka rrezik për kancer në gji për më vonë? Nuk mendoj që proteza ndikon në kancerin e gjirit. Mendoj që kanceri i gjirit është i trashëgueshëm, ka shumë faktorë të ndryshëm që ti mund të kesh kancer në gji, por operacioni i qoftë dhe vendosja e silikonit nuk ka ndonjë ndikim në kancerin e gjirit. A e ke bërë me implanta apo lipofilling? E kam bërë dhe me implanta dhe me lipofilling, të dyja, për një rezultat sa më të bukur. A ka të njëjtin ndjesi në prekje si gjoksi natyral? Jo, nuk ka të njëjtin ndjesi në prekje si gjoksi natyral. Është goxha i butë, por kurse si nuk mund të ketë efektin e një gjoksi natyral, sepse sidoqoftë ke një implant aty brenda, është i butë, është i butë, tundet. Nuk e di kush ka thënë që gjoksi i bërë nuk tundet, gabim, tundet. Dihet shumë natyral. Unë personalisht kam arritur, unë kam bërë operacionin në datën 2 shkurt dhe tani ka kaluar, se bie mars, prill, maj, qershor, korrik, 5 muaj gati. Kështu që tani kam arritur në këtë fazë që unë nuk e ndjej fare si diçka të huaj në trupin tim. A është e nevojshme ta bësh përsëri ndërhyrjen pas shumë vitesh? Implantet që unë kam përdorur, implantet mentor, janë me garanci të përjetshme, që do të thotë se në rast se në të ardhmen ndodh diçka për shkak të implantit, operacioni tjetër merret përsipër nga kompania dhe ti nuk paguan diçka. Kjo është përsëri një gjë që ti e merë përsi për trupi njeriu të vazhdimisht ndryshon, do bësh fmi, ose dhe mund mos bësh fmi, prapë, shëndoshës, do pësoesh, trupi njeriu të vazhdimisht duke ndryshuar, dhe në qëfë se ti pas disa vitësh nuk e pëlqenë gjoksin tënë, ti prapë mund të duash të bësh operacion, por ju së është i detyrueshëm që ti bësh një operacion, pra këtë mund të ambash dhe 20 vjetë, dhe 30 vjetë, mund të ambash dhe gjithë jetën, ti ndoshta dhe vdesi ri, larë qofë, por e, magari, kjo është jeta. Kështu që, a është nevojshme të bësh sërish ndërhyrje pas shumë vitesh? Jo. A mund të paguat me këste? Po, mund të paguat me këste. Is it worth it? It's fucking worth it. Është gjëja më e mirë që unë mund të kemë bërë për veten time, është gjëja më sipërfaqësore që ju do të dëgjoni dhe nuk më intereson fare, unë ndihem shumë mirë me çdo veshje që vesh, nuk e kam problem fare, më përpara nuk kam dalë kurrë para çepeta, nuk keni një fotën time që unë të jem me një fustan dhe të jem para çepeta, tani jam like free the nipple all the way, jam gjithë kohës duke veshur çfarë dua unë, jam shumë rahat, vëzhgoj me kurrizin e hapur, nxjerr krahët, edhe nuk mendoj që ka pasur lidhje se krahët nuk i nxjerr edhe më përpara, por vetëm fakti që pjesa e dekoltes është më e plot, të tregon më të dobët nga pjesa e krahëve. Për mua ka qenë investimi më perfekt i jetës. Dhe si dikush blen një makinë të re dhe i thoni ta gëzosh, next time you see me, ta gëzosh, investment right here. A është diçka për të friksuar? Nuk e di, sa e do ti këtë gjë? Sa e do ti këtë gjë? Tani me pyetjet tuaja këto janë. Dhe më dhash përgjigje. Ndoshta keni edhe shumë pyetje të tjera që ju do doni që unë t'i përgjigjem dhe ne mund të bëjmë një part 2, po mendoj që kam mbuluar një pjesë të madhe të pyetjeve që mund të keni për këtë. Arsyeja pse unë po e bëj këtë video dhe pse po e publikoj, sepse shumë nga ju thoni disa gjëra mund t'i mbani private, s'keni pse nxirrni çdo gjë në internet dhe ju kuptoj, është e vërtet, por shumë njerëz në këtë botë nuk duan që të jenë njerëz privat, shumë njerëz dhe i pëlqen të ndajnë gjërat me njerëzit. Unë personalisht jam dikush që mendon se nëse unë kam patur nevojë për ndihmë për një gjë në jetën time, mendoj që shumë njerëz mund të përfitojnë nga eksperjenca ime. Sepse nuk mendoj që ka diçka që kam kaluar unë që nuk e ka kaluar dikush tjetër në botë. Dhe në momentin para se unë doja të bëja operacionin e qoksit, kam kërkuar për video në internet dhe çdo gjë që del është anglisht. Do thonë ti ke vetë vajza jashtë që kanë bërë video për eksperiencat e tyre dhe kush nuk e ndan është punë për ta. Çdo njeri mund të ndajë çfarë të dojë në internet. Unë zgjova ta ndaj këtë me ju, sepse mendoj me vërtet që mund të ndihmoj shumë vajzat e tjera. Dhe nëse i ndihmon, më bëhet shumë qefi, nëse jo, I'm still gonna put it out there. Gjithsesi, siç e kam thënë në fillim, për të bërë një ndërhyrje në trupin tuaj është diçka shumë personale, është një vendim që ju takon vetëm ju.
nëse nuk ndiheni rehat me diçka tuaj dhe doni që ta bëni, ndryshojeni. Por nga që e di që kam shumë vajza të reja dhe të vogla që më ndjekin në rrjetet sociale, do t'ju thosha prisni pak, sa të rriteni, mosha 16, 17, 18. Unë vetë kam dashur ta bëj këtë operacion që kur ka qenë 17 vjeç dhe kam pritur derisa kam qenë 23 për ta bërë. Kështu që ju sugjeroj që të merrni pak kohë, të shikoni opsionet tuaja, të diskutoni gjatë me njerëz, të kërkoni informacion në internet, që vërtet ta dini se çfarë ju pret kur të hyni në sallën e operacionit, dhe gjithashtu për vajzat e vogla, të bësh operacionin nuk është diçka e lirë. Ndërhyrjet estetike, kirurgjitë plastike nuk janë diçka të lira dhe është pak egoiste që të shkoni tek prindërit tuaj për të kërkuar diçka me ngulm vetëm sepse e keni parë diku tjetër. Më mirë ta lini në një moment kur ju i keni bërë vetë para tuaja për ta bërë këtë, sepse nuk do doja në asë moment të isha unë arsyeja që ju ushtroni presion në familjen tuaj, sepse ekonomia e gjithkujt është shumë ndryshe. Dhe çfarë më duket mua e lirë, apo çfarë duket dikujt tjetër e lirë, për mua mund tjetë shtrejnët, ose për tjetërin mund tjetë shumë shtrejnët, vice versa, kështu që mendojni mirë gjëra dhe vendosni çdo gjë në ekuacion, para se të merrni një vendim. This is me being a good person. Sepse kam shumë mama që më takoj në rrugë dhe më thonë gocat e mia kam parë që ju keni bërë lazerin, gocat e mia kam parë që ju keni bërë buzët dhe më kërkojnë lekë për këtë dhe më kërkojnë për atë dhe mendoj që realisht nuk dua të jem unë burimi i një shqetësimi në familjet, sidomos kur ne jetojmë në një vend që nuk është se kemi në një ekonomi shumë të mirë si vend, kështu që gjithçka që bëjnë, që do ta bëni për veten tuaj, sigurohuni që të fitoni vetë dhe pastaj mund të bëni çfarë të dëmë. Nëse ju keni para tuaja, bëni çfarë të dojni, digjini. I don't care. Kjo është videoja ime, këto janë cicat e mia. Nëse keni parë Instagramin tim kohët e fundit me fotot e mia, I'm living. Falenderit që më doqët dhe gjithashtu dua shumë nga zemra të falenderoj doktoreshën Rizartën dhe gjithë stafin e Spitalit Amerikan. Keni qenë të mrekullueshëm dhe ju detyrohem shumë, jam shumë e lumtur vetëm për jush. Vazhdoni, bëni të lumtur jetë njerëzish, just like you guys are used to. Kjo është videoja ime për ju. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer, shpresoj që të jeni informuar dhe edukuar. Nëse keni çfarë lloj pyetje tjetër, lehtësisht mund të bëj një part 2 për ju. Mund të lini pyetjet tuaja në comment section down below. Mos harroni të bëni like, subscribe për video të tjera. I love you guys. Bye.